Botoksi është një protein, do me thonë që bëhet nga mikroorganizmat, zakonisht përdoret do me thonë për thjesht për parandalimin e rrudhave më të thella. Në këtë rast i bllokon muskuj, do me thonë ti nëse e bën për shembull në ball një botoks, atëherë edhe vetat kemi pas problem mi ngrit. Po nëse aplikohet do me thonë me një sasi pak më të vogël, atëherë kemi duk shumë natyrale. Thjesht është mirë është do me thonë jo moshat e reja me apliku, sepse po shoh që ka edhe mosha të reja që aplikojnë Ndër cilën moshë është ndalume me apliku botoksi? Shiko, tash të varet do me thonë edhe se dikush e ka lkurën e thatë. Atëherë zhvillohen rrudhat te këta persona zhvillohen rrudhat ma shumë. Te lkurat e ndryshme do me thonë e kena një përparësi se edhe në vetë e kom të ndryshme, e kemi një përparësi që ngadalsohet do me thonë plagja. Po zakonisht është mirë me 45 vjet, 50 me fillu me apliku, po jo me dal do me thonë nga vetja. Sepse ti e aplikon, po aplikohen një masë të vogël, jo me dal nga vetja, jo mos me mujt ti as me livrit ftyrën. Efekte anësore muj me qujt ka, do me thonë kur bëhet pej njerëzve jo kompetent, si që ceka ma herët frizerët, se tash do me thonë me një ditë trajnim nuk mund është thjesht me kry me apliku botoks, sepse mjekësia i ka 6 vjet. 4 i ka specializime, do me thonë 10. Llogarit e 11 vjet deri sa të bash dermatologe, specialiste. Në këtë rast, qysh mundet dikush me ditë do me thonë ftyrën, qysh anatomine e ftyrës. Me thonë, është mirë mu apliku për njerëzve kompetent.